Qënë partitë e mlaja. Po, më vjenë që di, që dhe mos të ditë e funit, që i Berisha dhe sot, dhe le thot që unë kam ble vota. Berisha, herë s'ka parti. Kur thoni s'ka parti, referoni faktit që me vendim gjukatës partijës dhjetare. S'ka parti. A i s'ka pas në fletën e votimit, Sali Berisha nuk e ekziston listë kun. Sali Berisha s'ka pas komisioner kun. Sali Berisha s'ka pas në mërusa kun. Po atë e ka braktis elektorati djath, ata ka luftën e mërënshme. Luli ka luftu që Berisha me hum. Në kene rastin e Shkodrës, që ati i dhem shumë Shkodrë, se Shkodrën e ka rujtë si kala. Po fakti i Shkodrës ashtë që jam bajtë qartë Berishës edhe gjithë Shqiptarve. Në 2021-in, Partia Socialiste ka marrë 16.000 vote, Partia Socialdemokrate ka marrë 9.800 vote, Lësia ka marrë 7.500 vote, po ti mledim gjitha bashkëto, shkojnë 34.000 vote. Plus, partia e bashkë, se Alibeja ko kënë kotë një emërum aty, ka marrë rreth 6.000 vote. Këto 6.000 vote, që ka marrë partia e Lulit, kanë kënë kunder bardit. Po ti mledim gjitha bashkë këto, ku të qojnë, pra Benet Beci mori një rezultat, sepse i kishtë gjithë këto faktor me vedi. Pra inë duke thënë që Partia Demokratike e Lulzim Bashës kam bështetur kandidatin Benet Beci në Shkodër? Po. Komisionert e partis Lull Bashës i ka gjithë përseja.